mbjelli dhe kultivimi kornishonit në Kosovë deri tash është bërë në fare pak sipërfaqe, gjë që ka rezultuar me importet e këtij perimi nga vendet që kufizojnë Kosovën dhe më larg. Programi mundësi të reja për bujqësi, cili mbështetet financiarisht nga USAID-i amerikan, këtë fush e ka ndër prioritetet për të nxitur bazuar në kërkesat e tregut vendor. Në këtë prizëm në hotel, Viktorinë e Prishtinë është mbajtur tryezë pune, në të cilën janë trajtuar temat të ndryshme nga fushat e kultivimit, marrëveshjeve mes të prodhuesit, përpunuesit dhe tregtarit dhe në fund kontraktimit të prodhimit të gatshëm për shitje. Projekti mundësi të reja për bujqësi në kodrët e aktiviteteve që ka në prodhimtarinë e perimeve, kornishoni ose prodhimtaria Kastravecit për punim, do të për industrinë e përpunuese, për konservim, zë një vend të posaçëm. Zakonisht aktivitetet në kuadrët e prodhimtarisë e kornishonit në vitin 2011 ishin fokusuar në prodhimtarinë e do teknologjinë e prodhimit, po ashtu ishin të fokusuar edhe në ngritjen e cilësisë, ngritjen e rendimentit, që sa më ofër të vime industrisë përpunuese me produkte cilësore. Projekti kishte dikon në vitin 2011 7 fusha demonstruese, gjithsejt 4 hektarë, ku në kodër të kësaj sipërfaqes kishim dikon në rrëth 7 farmer të involvuar në 4, do thot, dikon në 6 komuna, do thot, në 6 kuvende komunale. Kurse si kompani që bënd të implementimin e këti aktiviteti, ishte përzjedhur qendra për zhvillimin rural. I gjithë aktiviteti ishte fokusuar, do thotë, se si të arrim dheri të një cilësi me mirë, si të arrim dheri të një rendiment me lartë, dhe po ashtu të ndikojmë në ulljen e kostos e prodhimit. E gjithë këto ishin, do thotë, me qëllim të harmonizimit, do të aktiviteteve, në mes për punuzve dhe farmerve. Rendimentet dhe cilësia që u arrit në vitin 2011 ishin të knashme, ku kishim një rendiment mesatar diku në rrëth 30-35 tonë, qka edhe farmer të cilët ishin të involvuar në këto fusha demonstruese qenë shumë të knashur dhe dhëtë me cilësin dhe rendimentet që u arrit. E gjithë kjo, më në fund u bë vlerësimi, do thot, i këtyre të arriturave, dhe projekti në kuadër të aktiviteteve të veta për vitin 2012, që fokusuar që në këtë vetë t'i kemë dikun rrëdhë 12 hektar, do si fusha demonstruese të mbjullëra me kornishon, me 4 kultivar, do thot, 2 nga viti i para prak që të regu një performant shumë të mirë dhe 2 hibrid ose kultivar të rinë do thot që mbetë të vlerësohet në këtë vetë rrëth rendimenti dhe cilësisë të tyre. Në kodrë të 12 hektarëshit të potencuar, 23 farmer do thot do të jenë pjesë marës në këtë fush, po ashtu do thot edhe do të përfshijet i tërë të gjitha regionet. Qka synojmë do thot me këta 12 hektar, ku është piksynimi, do thot, i projektit, por dhe i sektorit në përgjithsi. Është qëllimi, do thot, që farmerët të shohin potencialin prodhues, do thot, që është mundësia të rritet cilësia, të rritet rendimenti, po ashtu do të bëhet një diversifikim ose laramani e kultivarve, dhe po ashtu edhe një kosto me ullet e prodhimit. Kurse, përpunust të kenë si lëndë parë më cilësore, të kenë kohën e duhur atyre kur edhe ju nevojitet për përpunim, e po ashtu të kenë edhe një shmim do të arsyshëm të këtë dyja palet. Ne zakonisht mendojmë që përmes këtyre si përfaqeve, do thot të i aplikojmë dy teknologji të reja të kultivimit. Teknologjin do të me mbajtës, me rjeta, dhe po ashtu teknologjin në formë të shtrirë. Këto dy teknologji, do thot, në fund do të grumbullohen të dhonat, do të grumbullohen rezultatet, edhe do të shofim se cila teknologji është në favor për prodhusin tonë. Vlente potencohet se në krejt botën Kastraveci për përpunim, do thot, kornishoni si e quajmë ne,
është kultur e fushës e hapur, kurse tek ne ende kultivohet në ambiente të mbrojtura, edhe synim i projektit është që do thot të promovohet teknologjia për punimit e kastravecit do të kornishonit në fushë të hapur, qka i mundëson farmerve të kenë një si përfaqe matë madhe, po ashtu edhe industris për punuse të kenë do thot një lëndë parë, do thot sa ma të arsyshme e shpuqëbuar, edhe për nga cilësia, po ashtu edhe për nga dosasia. Programi i USAID-it për që quhet mundësitë e reja në kuqësi, si qëllim kryesor ka zhvillimin ekonomik Kosovës, zhvillimin ekonomik Kosovës përmes zhvillimit të rritjes të produkteve të reja, promovimit të promovimit të eksportit dhe rritjes së të ardhurave në zonat rurale. Mirë, po këto duhet të arritet përmes disa pikave, për disa objektive më specifike, që njëna për dyna është edhe para dhe kryesore është përmirësimi i lidhjeve në mes farmerëve dhe produkteve me tregjet. Në bazë të për një prej aktiviteteve që kontribuohet në të zhvillohet të përmirësohet këto lidhje, ka qenë sot një takim i cili i ka, më thonë, ballafaqu përpunues dhe prodhues bashku rreth zinxhirit të vlerës së kornishonit. Unë këtu të kisha pas sjell ta shpjegoj edhe çka po mendojmë ne me zgjirin e vlerës se ku të fundit për të më tepër për përdoret kjo fjalë. Zgjiri i vlerës nuk është kushtet tjetër, është vetëm një rishikim i të gjitha zinxhirit prej farës deri te përmes prodhimit, proponimit, shitjes me shumicë, shitjes me pakicë, kur gjitha këto themi halka e krijojnë një zinxhir ku gjithë këtij zinxhiri rritet vlera e produktit. Pra prej farës përmes prodhimit, proponimit edhe shitjes me shumicën në pakicë. Qëllimi i këtij mënyre, këtij qasjes zhvillimore është që të identifikohen problemet e caktuara nëpër hallkat të ndryshme mbrenda këtij zinxhiri, edhe ato hallkat në zgjidhje e problemeve mbrenda të hallkave të kontribuojnë në zgjidhjen e krejt zinxhirit. Në takimin e sotëm patëm bisedë si të përmirësojmë marrëdhëniet, bashkëpunimin mes prodhuesve dhe propozuesve dhe si të arrisim që përmes bashkëpunimit të mirë që të rritet sasia e cila prodhohet për prodhuesve dhe sasia të blehet prej propozuesve. Në takimin e sotëm propozuesit shprehen interesimin e tyre për kornishonat në gjatë vitit të prodhimit, gjatë vitit të prodhimit 2012, sasitë u bisedu për cilësit, u bisedu për kohën se kur duhet, u bisedu edhe për mënyrën e bashkëpunimit. Mënyrën e bashkëpunimit ishte një ballafaqim, një diskutim shumë i gjallë rreth asaj që a duhet në shkruen kontratat apo nuk duhet të shkruen kontratat. Unë si fermer kam dy pyetjet për meshtru për juve, kështu që pyetja ne është cilat janë rëndësia e nënshkrimit të kontratave nga fermeret mes juve. Në shkrimi kontratave kishme ndimu të dy palët që ta përmisojnë marrëdhëniet me dhistune, edhe këto kontrata kishme ndiku që farmerët të cilet nuk përdojnë zakonisht kornishon, pse është një produkt i cili shkon ma shumë për punim, ata kishme fillu me prodhu në bazë të kërkesave të prodhusit, të përpunusit. Këto kërkese janë sasia, cilësia, koha, kur, edhe paketimi, mënyra, sasit e mërënsi është kapacitetet ditore se përpunus nuk mëjë përdu sasi pa kufishme ose shumë të vogla, të gjitha këto u bisedun. Kjo ishte, sot ishte dhe koha shumë përshtatshme për këto. Pse është koha përshtatshme? Pse u bisedu, ndoshta për herë të parë, një forum matë gjanë, para mjeljes farës. Dhe më thonë, u bisedun për qumë shqashtje të cilet e ka ndimu prodhuesin në këtë rast që ta planifikon farë, që ta planifikon që sa të miell edhe për kur të miell. U bisedun edhe për shpimet e caktuar, për gjithë nuk mujnë ta garantojnë ose të mirën vesh për shpim, mirë po jënë disa shpime minimale, jënë disa shpime reference që do të përdojnë. Kurse për punusin, kontrata kishme ndimu ata që ata të sigurojnë një sasi caktune të garantuar, se kur të nëshkrujnë kontratat, farmerët atyre ka një farobligime që të afrozojnë ata. Ishte edhe biseda
se atë do të përmbahen farmer të në kontratave. Se këto kontrata nuk jenë me bazë ligjore, ma shumë është me bazë njërvesimi, mirë po është një formë e marrëveshjes, një formë të shkruar. Farmer të garantunë se ata do të përmbahen kontratave, sepse Konishoni është një produkt të cilat ata e këshin prodhu në qërëshorë vetëm për përpunusë. Më thonë ata që është sot nëse vendosin më fut në prodhim të rinë e Konishonit, atyre ata këshin bo për këta përpunus. Aty gjatë takimit të u pa që përpunus i kanë rritë shumë sasit, orë numri përpunus u rritë në Kosovë, edhe i kanë rritë shumë sasit që ata kërkojnë për përpunimin e Konishonit. The basics of the marketing agreement is you're both the growers and the processors are acting in good faith. Pra, kur bëhet në një gjë e mirë, duhet që të di palët, edhe përpunuesit, edhe kultivuesit, të kenë besimin e mirë, të besojnë njëri tjetrit. The grower and the buyer agree to make the maximum effort to make a successful contract for both parties. Kultivuesit dhe blerësit duhet të pajtojnë, se do të bëjnë përpjekjet e tyre maksimale, që kontratat e tyre të jenë të sukseshme për të di palët. And to complete the terms and conditions of the contract. Pra, për t'i përmbushur të gjitha kriteret dhe kushtet që janë paraparë me kontrat. And this is the basis of establishment of a relationship. Kjo është pra baza për krijimin e një marrëdhënie ndërmjet juve. Sot keni bërë edhe kontratë, sa është e rëndësishme kjo? Po për mua është e rëndësishme se unë prej fillimit që kam fillu këtë biznes në Kosovë, gjithmonë kam shku me nënshkrimet të kontratave të jemi sa më të përpikt, si me kultivusit, ashtu edhe unë si përpunus, që të jemi me dëvërtet të sakt, edhe të jopi një imazh një tjetit që me dëvërtet dim të punojmë, edhe dim të caktojmë edhe çmimin, edhe kualitetin, edhe sasin. Dhe puna ju i shkon në Austri, atë vlerësohet cilësia, ka Kosova cilësi? Mund të mlirisht që Kosova ka cilësi. Ka cilësi shumë të mirë, edhe kështu që besoj që do të përmirësohet, ka disa probleme që me të vërtet që mund të eliminohen, po në tarëmën përshpresoj shumë që Kosova ka mundësi që me cilësi edhe me sasi të konkurojë edhe në tregun e jashtëm. Po, kemi pas kontrata marveshja me kompani që jonë përpunus për shambull, kom bo marveshje me asfudin diku rreth 100 tonë, Konishon të klasifikuara, klasa par e dyta edhe e treta, këmë bo marveshje me Etlingenin 60 ton të klasifikuara edhe jemi të... Cilat e të mira kontraktimit, prodhimit? Po, të mirat jonë për shambull, unë e po do mi dretu farmet sasin të prodhimit që duhet mi mjall edhe po do me ditë sasin sa mundëm me prodhu Konishon në Mamush. Edhe kontrata është e vleshme për mua shumë për shkak du me bo marveshje edhe me farmer. Po, nga kje pjesë marrë mësumë se ka një pjesë bege malë përpunuze që janë të interesumë të bëjnë kontraktimin për blerin marrën e Konishonit, kështu që na jemi të interesumë të bëjnë një si përvaqe matë malë me Konishon. Në mbjellë? Në mbjellë, po. Cëna që të mirat e kontraktimit ju? Po, të mirat e kontraktimit të njën që sot kemi kontaktu me përpunuze. Me do një që sjellë të mira kontraktimi... Pa tjetër. Nuk është praktikuar dhe i tash, apo është mangur në Kosovë nga produsit? Po, ka qenë, nuk kemë pas kontakte sukur gjermeset. Cila është roli i pika o grumbulluse të fermerve? Pikat grumbulluse një faktor shumë rëndësi të gjithë përpunusit thanë në pytin direkte sa do të kishë pas dëshirë të punojmë me fermerë, apo me pika grumbulluse të gjithë, një zërët tanë që me pika grumbulluse për shumë arsy. Njëbë edhe ma kërësura e është që ata atyre du të ketë kontakt me një njëri, e cili profesion në pika grumbulluse, edhe me te do të bisedonin, me te do të negocionin, edhe me te do të i zhjithin të gjitha marveshtet ose mos marveshtet. Për ndryshim nga vitet e arshme, kur ata kanë pas të punë me shënume shumë të madhe të farmerve, të cilet kanë qenë ndërshat vezin, kanë qenë jo në gjendit të sjellin në sasi edhe në cilësit saktuar, kurse ky bashkëpunim përpunus pikë grumbulluse do të eliminonte disa për problemeve kryesore që kanë qenë në vitet e kaluara. Kam dëshirë të kam një ri edhe për vazhdimin e
më të ishëm të të njëta takime. Ju falenderit për pyetje, me do të thjetë gjatë takimit u arritën disa kompromise, disa diskutime, disa pajtime rrëth qashtëve të ndryshme, një për denë të vishë ka dhe shumë qashtë e tjerë që të ardhën e duhet më bo në takime, në kësit takime. Për shembull, një prej problemeve që u ngrit këtu është problemi i TVSH-s dhe si do të paguhet edhe forma e pagesës dhe një zërë të tëna lenë një punë, një kërkes, një detyrë, neve programet nëva që të organizojmë një takim me Ministrinë e Bujqësisë dhe me Odën Ekonomike të organizojmë një takim halama gjonë me Ministrinë e Financeve dhe me Ministrit tjerë cilët janë përfshinë në këtë. Kjo është një detyrë që e ke marrë në gjatë këti takimit dhe sa më shpesh që është mundur ne do të organizojmë takimet e tilla në mënyrë që ky problem i TVSH-s, që është një problem limitues për zinimin e kapaciteteve, si më thonë, të shit blerës mes përpunuesve, tregtarëve në rajon edhe pika përkumbulluese që të zgjidhet. Aktualisht kërkesat furnizuese me konjishon janë 1500 tonë, në Kosovë vitin e kaluar janë arritur të prodhohen 300 tonë.